Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi këtu në radio e televizionin AAK-së, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetje dhe falënderime pafund të gjithë juve që jeni pjesë e jonë nëpërmjet ekraneve televizive në platformën kablore në Republikën e Kosovës. Të gjithë ju që frekuentoni kanalin zyrtar në YouTube RTV AAK-së Official, RTV AAK-së faqe zyrtare e Facebookut dhe paruar asnjëherë mërgatën tonë të nderuar, e cila na përcjell në mbi 60 kanale në platformën IPTV. Jemi në fushatën zgjedhore të zgjedhjeve lokale këtu në Republikën e Kosovës, zgjedhje këto të cilat do të mbahen me 17 tetor të vitit 2021, ku në Republikën e Kosovës qytetarët kanë mundësi për të zgjedhur të parin e komunës, po gjithashtu edhe antarët e asamblesë komunale. Dhe unë jam shumë i lumtur dhe i nderuar njëkohësisht që sonte në gjurmët kam të ftuar zonjën Rukije Gashi Morina, përndryshe fizioterapeute, po që është në garë nga rradhët e AAK-së për një nga ulset e asamblesë komunale në mandatin 4 vjeçar. Rukije, përshëndetje, mirë se erdhe, faleminderit që e bashkë me ne. Përshëndetje, faleminderit shumë për fletën, po ashtu faleminderit shumë edhe televizionit tuaj AAK-së, që po na mundson neve si kandidat për kuvendin komunal që të shpalosim vlerat tona. Patjetër, ne si medium përfaqësojmë mërgatën, jemi televizion shqiptar, siç thash, në Skandinavi, por që ndiqemi në katër anët e globit dhe kështu kemi dasht mërgjimtarve tanë t'ua bëjmë një dhuratë, portretet e kandidatëve të cilët janë në garë për të parin e komunës, po gjithashtu edhe për asamble komunale. Prandaj në emër gjithë këtyre shqiptarve të falenderoj për kohën, madh parasysh që e keni një agjend të ngjeshur të fushatës, dhe jo vetëm, pastaj edhe nan, po e ki edhe një profesion. Jemi në prag të 17 tetorit, ti personalisht dhe vetë subjekti që e përfaqëson, sa jeni të gatshëm për këtë proces? Atëherë fillimisht më lejo edhe mua që të përshëndes mërgatën tonë, dhe veçanërisht ata në Skandinavi, atje ku edhe do të dëgjohet zëri jonë. Sa i përket zgjedhjeve të 17 tetorit, është vërtet se ne tani më vetë se jemi në prag të zgjedhjeve, dhe unë jam munduar të përgatitem me atë sa kam mundur dhe sa kam ditur, por kemi qenë dhe jemi akoma në një situatë pandemie, që është problem global dhe jo vetëm problemi komunës tonë apo i shtetit tonë, dhe sigurisht që kemi pasur kovizimet tona. Me gjithat, unë jam munduar dhe kam përdorur më shumë rrjetet sociale, ku kam publikuar fotot dhe aktivitetet të cilat i kemi mbajtur me partin në përfshatrat e komunës. Rukije, para se të shkojmë me prezentimin e platformës dhe programit tënd personal, me të cilin, si që përmende, ke prezentuar fotot në rrjetet sociale, na fol pak për vetën, për rritjen tane dhe për përvojën tane politike, me gjithse të jam ere kur është politikë bërja në pyetje. Apo pra për ata që nuk më njohin, unë jam Rukije Gashi Morina, jam e lindur në fshatin Krushë Madhe, ku edhe kam përfunduar shkollën fillore, atje në shkollën fillore Bajram Curi, dhe më pas në Gjakov shkollën e mesme të mjekësisë Hysni Dajmi. Pastaj kam studiuar në fakultetin e mjekësisë dhe i ga fizioterapisë. Pas e që u studiova, kam punuar 2 vite si fizioterapeute në Prishtinë. Kurse pas martesës dhe pas lindjes së fëmijëve, normal që gjëra ndryshuan dhe më desh prej periudhës së lehonisë që të ndërpres punën dhe të kujdesem për fëmijët. Dhe tani më dha mundësia që të jem kandidate për asamblen komunale në Rrotë. Ndërkohë që po më bën përshtypje, e lindur në Krushë të Madhe, e martuar në Xhërxhe, dy pikat më strategjike, sepse Krusha e Madhe dhe Xhërxha janë ambari i Kosovës, nga aty ne marrim gjitha të themi bereqetin, specin, patligjanin, dhe unë shpesherë në prezentimet e mija kam thënë, po mos tishte Krusha e Madhe, Xhërxha dhe vetë Trauveci, shumica e qytetarve të Kosovës nuk ishin ditë qka është speci, rushi e gjithë këto gjëra. Ndërkohë që, pse AAK-ja? Kushkë e zgjodhi, ti AAK-ën apo AAK-ja ty? Të them të drejtën, unë më përpara nuk kam pasur ambicje për politikë,
por ka qenë pikërisht transparenca dhe modestia e kryetorit Ismail Latifi, ajo që më ka motivu që së pari të bashkangjitëm degës e aleancës në Xhërce dhe më pas prej tyre të marrë besimin që të kandidohem për Asamblen Komunale. Nga një herë ndoshta është edhe fati ai që na cakton rrugën dhe që mua më çoi fati tek Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Ndërkohë që po i rikthehem pikrisht asaj pyetjes dhe ati kontakti ndoshta në përmjet rjeteve sociale, kush janë shqetësimet e bashkëqytetarve tanë? Kush janë hadhet e tyre? Në ato pak bisedat e tua, në ato pak kontaktet e tua të cilat i ke bërë, për çfarë flasin? Zakonisht problemet kryesore dhe bazike janë papunësia, pasi që ne të gjithë jemi dëshmitar të asaj që të rinjët edhe pas shkollimit janë të dëshpëruar dhe dëshirojnë që të largohen nga vendlindja. Dhe për këtë do të dëshiroja që t'ju ofronim sa më shumë mundësi që ata të mund të rinë dhe të kemi zhvillime sa më shumë në bujqësi, në shëndetësi dhe në arsim dhe të hapëshin edhe vendet të punës për ata që dëshirojnë të rinë dhe të punojnë këtu. Ndërkohë që pikrisht e këto shtydhët të themi paka shumë që i përmende, a bazohet edhe platforma, programi ytë, ku ti do të fokusohesh ndoshta për të përfaqësuar dhe për qenë zani i bujqve, në arsim dhe gjithë tyre shtydhave? Pa dyshim që koncentrimi më i madh do të jetë në shëndetësi dhe në arsim, pa tjetër që edhe në bujqësi, sepse bujqësia vetë se ka qenë në plan të parë në qeveritjen e kryetarit Ismail Latifi, sa i vetë ka dëshmuar se bugjeti i komunës sa ka qenë 404.000, aje e ka rritur në 1 milion, dhe duke bërë kështu, duke dhenë shumë ndima dhe grante për bujqet, po ashtu dhe një në shumë serave dhe pajisjeve bujqësore, me të cilat i ka ndimuar ata që janë të interesuar dhe që dëshirojnë të punojnë tokën. Por, në qeverisjen e arshme, unë do të dëshiroja që më shumë të kemi koncentrim në shëndetësi dhe në arsim. Pasi që me pandeminë e fundit besoj që të gjithë jemi bindur se sa i rëndësishëm është shëndeti dhe ruajtja e shëndetit. Dhe kur flasim për shëndetin, unë mendoj se shëndetin në kupton mirëqenje të plotë, fizike, mentale dhe sociale. Dhe pa dyshim që në këtë drejtim duhet të fokusohemi më shumë në 4 vitet e ardhme. Dhe kur jemi tek shëndetësia, po më bën përshtypje edhe kjo logo e të themi, dhe e urej vetën që edhe unë nuk e kam një, sepse jemi në muajin e tetorit, muaj ky i cili sensibilizon në vedisimin jo vetëm të botës femnore, po edhe të tërë njerëzimit tetori roza, ku organizohen aktivitetet të shumëta për të shënuar, të themi, muajin ndërkombëtar, kur është kanceri i gjirit. Ku konkretisht, sepse shëndetësia është një spektër i gjerë, ku do të fokusohesh ti, ndoshta si fizioterapeut e arshme, më tepër të këto problemet ortopedike, traumatologike, apo edhe në dikasteret të tjera të shëndetësis? Sa i përket shëndetësis, unë mendoj se duhet të ketë shtrirje në të gjithë fushën. Vetë ndërtimi i objektit të rritë të QKMF-së në rrahovet, na jep shumë përshtypje se është bërë një punë mjaftë e mirë nga kryetari Ismail Latifi, sepse ai edhe e ka pajisur QKMF-n me një mamograf. Për ata që nuk e din, mamografi është një aferat, kurse mamografia është një procedur egzaminuese, e cila përdoret për egzaminimin, për diagnostifikimin e hershëm të kancerit të gjirit. Prandaj, me që jemi në muajin tetor, si që se edhe ti, unë njoftoj të gjitha femrat, e veçanërisht ato mbi moshën 50 vjeqare, që të konsultohen me mjekët specialist, e më pas edhe që të bëjnë kontrolat në rrahovet, në QKMF. Ku me një kontrol, jo më të gjatë se 10 minuta, mund të shpëtojnë jetën e tyre, nëse ato janë të rrezikuara nga kanceri i gjirit. Kurse sa i përket fushave të tjera, unë do të dëshiroja që në fizioterapi sigurisht që të bëhej edhe më shumë. Unë e di që në QKMF ekziston një fizioterapeut, madje edhe në për ambulanta ka filluar që të
angazhohen fizioterapeutët, për shembull në fshatin Krushë e Madhe ekziston një fizioterapeute. Megjithatë sigurisht që nevojat janë shumë të mëdha sesa nga këto që kemi. Shpresoj që do të në mandatin e ardhshëm do të mund të punësojnë fizioterapeutë në të gjitha ambulantat e komunës sonë dhe të jepet një shërbim i duhur. Në planin e kryetarit Smajlatifi është bërë edhe një premtim shumë i rëndësishëm sa i përket shëndetësisë. Ai ka premtuar se do të organizojë ekipet mobile, të cilat do të shkojnë në për shtëpi të personave të cilët janë të palëvizshëm dhe që nuk munden të shkojnë në ambulanta apo në QKMF dhe të marrin kujdesin e tyre. Mendoj se ne duhet të japim kontributin ton për gjithë personat. Madje, ekziston edhe një kategori e personave që janë personat me probleme mentale e që nuk duhet të anashkalohen. Kur flas për këta, atër flas për te votës, kur flas për anën humane dhe njërzore, sepse ata janë persona që ndoshta nuk do të munden as votën të na japin, por ne e kemi për bërgj që të kujdesemi edhe për personat të cilat nuk mund të kujdesen për veten. Edhe pikrisht sepse fundja ne jemi ata janë ne. Edhe për të kujdesur për personat me aftësi ndryshe apo me aftësi të kufizuara është një obligim qoftë moral, qoftë fizik, qoftë shpirtëror, qoftë fetar, domethënë në çdo aspekt ata meritojnë kujdesin dhe angazhimin ton. Ndërkohë që do të qëndrojmë tek shëndetësia pikrisht po dua të prek dy lokalitete, do më thënë këtë vajzëris Krushën e Madhe dhe pikrisht të dzërzën ku ti jeton me bashkëshortin tuaj. Qeveria Latifi ka bërë një pun të mrekullueshme dhe si rezultat janë edhe të themi ato çmime të performancës, transparencës, mirë po a ka mundur të bëhet më shumë për Krushën dhe dzërzën konkretisht? Edhe kush janë shqetësimet e krushianëve dhe bashkëqytetarëve në Xherxhe? Je e njoftuar për hallet e këtyre dy lokacioneve? Atëherë sa i përket halleve, mendoj se hallet janë të shumta. Megjithatë varet në cilën fushë ne koncentrohemi. Për shembull, nëse koncentrohemi në fushën e arsimit, unë e di se ka pasur shumë ankesa për shkollën fillore në Xherxh, e cila është një objekt mjaft i vjetër, por shpresoj që kryetari Ismail Latifi do të fosë në plan program për ndërtimin e një shkolle të re në fshatin Xherxh, a pasi që në fshatin Krushë e Madhe vetë është në ndërtim një shkollë. Kurse, sa i përket shëndetësisë, që të dyja fshatrat kanë ambulantat e tyre, funksionale, me gjithat, unë do të dëshiroja që bugjeti i komunës të rritej më shumë sa i përket shëndetësisë, duke ju mundësuar kështu ambulantave, që të pajisen me një gamë më të gjerë të barnave, të cilat jepen falas. Jo vetëm për këto dy fshatra, po sigurisht për të gjithë komunën. Pa tjetër, unë jo rastësisht përmenda këto dy fshatra, sepse kam përshtypjen që vota dhe besimi nga këtu do duhej të niste, me gjithse, po e them haptës, ti ke edhe njerëz në rravec, të cilët, jo vetëm që kanë për të mbështetur, po edhe të japin votën tënde. Ndalojmë tek edhe një tjetër, mirëqenje e qytetarit dhe kujdesin ndaj ambientit. Krusha e Madhe, prap po fokusohem të Krusha dhe Xherxhe, janë dy pikat strategjike të cilat e kanë edhe atë pjesën e industrializmit, pjesën e zhvidimit. Ne që jetojmë, jo vetëm Rauveci, po edhe Prizreni, Gjakova dhe vendet e tjera, zakonisht këtu fokusohemi në Krushë të Madhe dhe në Xherxhe për blerë gjërat të cilat na duen për turshite edhe për pregaditjen e dimrit. Ke ndo një platformë ti, po edhe vetë programi i zotris Ismail Latifit në këtë mandatin 4 vjeqar në lidhje me këtë pjesë? Atëherë, duke pasur parasysh që këto dy fshatra, të dyja janë treva bujqësore, dhe mendoj se të dyja janë të dëshmuara për njerëz punëtor dhe të aftë, dhe veçanërisht fshati Krushë e Madhe dhe gratë e Krushës, të cilat kanë arritur që të ndërtojnë një kooperativ bujqësore, duke qenë gra pa burra, ato kanë luajtur rolin edhe të nënës edhe të babait, dhe nuk janë dorëzuar asnjëherë.
ato besoj se kanë marrur deri më tani një përkrahje nga komuna, por unë do të dëshiroja patjetër që kjo përkrahje të mos mungonte dhe të vazhdonte patjetër jo vetëm për gratë e Krushës, por për të gjithë ata që punojnë dhe që merren me konservimin e turshive po e nxëm, dhe të cilët kanë arritur që të furnizojnë tregun e Kosovës dhe më gjerë, madje kanë arritur të dërgojnë produktet e tyre dhe produktet tona edhe në për Europë. Shpresoj që kryetari Ismail Latifi do të bëjë përkrahjen e duhur duke dhënë grante, duke ndihmuar ato që të vazhdojnë biznesin e tyre dhe të kenë suksese edhe më të mëdha. Rukije, kisha dasht bashkarisht ta prekim edhe pjesën e infrastrukturës, edhe një fush ku qeveria Latifi për hir të vërtetës ka bërë shumë, dhe sot si rezultat i gjithë kësaj kemi shumë rrugë të ndriçuara, më pas shumë rrugë të asfaltuara, mirë po gjithmonë ekziston ajo më shumë dhe më mirë. Ti personalisht në lidhje me infrastrukturën, çfarë mendimi ke dhe sa do të angazhohesh? Atëherë sa i përket kësaj fushe, mendoj se qeverisja e kryetarit Ismail Latifi e ka bërë një plan program i cili është hartuar nga persona kompetent dhe që janë të fushave përkatëse, siç janë inxhinier, arkitekt dhe të tjerë, të cilët mund të zgjidhin problemet adekuate dhe gjithë se cili mund të bëj punën në fushën e tij, duke kompletuar kështu një ekip të përsosur, një ekip të fitores. Një ekip të fitores, ndërkohë kur e përmende fitoren, është në atë pjesën e shëndetësisë, ti si nan dhe kam përshtypjen edhe shumë nanët tjera të cilat jetojnë në Xherxhe po edhe në Krushe, si të themi ballafaqoheni, ndoshta nuk është fjalë adekuate, po si ja bëni hadhin të edukimit të fëmijës, qerë dhe këto mësimet parashkollore, e ke menduar këtë gjë? Po, sigurisht e kam menduar, dhe për fat të mirë nga qeverisja Ismail Latifi janë bërë ndërtime të shumë qerdheve, madje edhe në fshatin ku jetoj unë, në fshatin Xherx, është ndërtuar një qerdhe e re dhe unë mezis po pres që të finalizohet dhe të filloj punën, pasi që unë e kam djalin 3 vjet e gjysë, i cili padyshim që ka nevojë që të shkojë në qerdhe, dhe sidomos tani në kohë fushate, jo të na dëgjoj neve dhe debatet zgjedhore, por të shkojë aty dhe të socializohet me shokët e tij. A dhe për këtë shpresoj që jo vetëm qerdhja në Xherxhe, por edhe qerdhe të tjera në fshatin Krushë Madhe dhe në fshatin Rradhët, të cilat janë ndërtuar mjaft bukur, ato të funksionalizohen dhe t'ju jepet mundësia të gjitha nënave që janë me fëmijë të vegjël, t'i dërgojnë fëmijët e tyre në qerdhe, ndërsa për vete të realizojnë ëndrat e tyre duke punuar dhe duke jetësuar planet e tyre. Tani, jashta fushatës dhe jashta këtij kandidimit, po të pyes një pyetje shumë të thjeshtë. Sa je e kënaqur me përfaqësimin e femrës në politikë bërje? Ti si femër, si e shef femrën e komunës Rahovecit? Është mjaftueshëm aktive apo mund të jetë edhe më e fortë, edhe më e zëshme, edhe më kërkuese në ato të drejtat si qenie njerëzore të cilat i ka? Asnjëherë nuk është mjaftueshme, sepse ne kemi mjaft vende dhe mjaft hapësirë, vetëm se duhet ta shfrytëzojmë dhe duhet të jemi me vetbesim të plot dhe asnjëherë të mos qëndrohemi në servile dhe në femra të cilat dorëzohen dhe nuk punojnë për të realizuar ëndrat e tyre. Unë do të dëshiroja që qeverisja e ardhshme të angazhojë më shumë në këtë pjesë, në mënyrë që të kemi sa më shumë barazi gjinore, dhe në mënyrë që femrat e afta, të shkolluara, të dishme, punëtore, të mund të ngrisin zërin e tyre dhe të mund të japin kontributin në, jo vetëm në asamble komunale, por në të gjitha fushat e jetës. Rukije, kush është numri rendori yti dhe pse duhet ty me ta besu votën? Po, numri im në këtë zgjedhje komunale është numri 24, dhe unë do të dëshiroja që t'i ftoja të gjithë që të më japin besimin mua, dhe me besimin e tyre unë të jem zëri i ngritur në kuvendin komunal, e sidomos në fushat e bujqësisë, arsimit dhe shëndetësisë. Unë nuk do të premtoj lukë të arta, por do të premtoj që problemi i tyre të dëgjohet në asamblen komunale. Pa tjetër dhe të jesh zë i fuqishëm, i
gjithë komunitetit, të rinjve, të rejave, pleqve, moshave të mesme, për të patur një derë ndoshta ku të trokasim dhe më pas ky problemi i yn të jetë atje tem diskutimin për Asamble Komunale. Një mesazh të fundit për bashkëqytetarët tanë, po edhe për miqtë e radio televizionit AAK-së. Unë do të dëshiroja që tiftoja që të gjithë që të dalin masovikisht në zgjedhjet e 17 tetorit dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre qytetare për të votuar. Dhe me këtë të drejtë, ata vetëm se do t'i angazhojnë bashkëqytetarët për të qenë zëri i tyre. Prandaj, shfrytëzoni mundësinë, jepni votën dhe më pas kërkoni llogari për gjërat dhe për problemet të cilat ju preokupojnë. Edhe një pyetje krejt në fund. Zakonisht ne që jemi fytyrë publike kemi atë jo hamendësim, po atë pjesën të mbështetjes jo edhe adekuate nga partnerët tanë. Bashkëshorti yt sa ishte me ty në këtë dhe si e priti lajmin që ti do futesh në politikë bërje? Po, padyshim, unë edhe falenderoj bashkëshortin dhe familjen e ti Morina dhe familjen ti me Gashi, që të gjithë kanë qenë përkrasit e mi më të mëdhenjë në këtë rrugëtim të ri. Dhe kjo është një gjë e bukur kur partnerët tanë na mbështesin, me këtë rast edhe publikisht bashkëshortin tuaj e përshëndes, i uroj gjithë të mirat. Rukije, ty të falenderoj shumë për kohën, kënaqësi që të patë në studio, të uroj shëndet, quni tritje të mbar e jetë pa brenga, u bëft plak me mjekër, ndërko që shpresojmë që pas 17-tit edhe ne si medium të kemi një derë kur do të trokasim hallet dhe problemet tona të merren parasysh. Po pa tjetër, faleminderit shumë, faleminderit shumë për mundësinë. Teleshikues të dashur, ishte ky portreti i zonës Rukije Gashi Morina, përndryshe kandidate për Asamble Komunale nga radhët e Aleancës për Armërinë e Kosovës. Si që kuptuat, ajo në listën e AAK-së 121 është me numër 24 dhe të gjithë ju me datë 17 nuk po them do duhej, po meriton që ta votoni. Nëse doni që gjithë këto të themi çështjet e parealizuara deri më tani të realizohen dhe më pas të keni një derë ku përveç se do të trokisni, problemi juaj nuk do të jetë thjesht në një zarf aty mbështjellur, po do të jetë edhe i trajtuar në Asamble Komunale. Unë me Zahir Haxhia Hamorisi, në emrin tim, në emër të Vedatit, pranë pultit në teknik, ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Dhe do të gjojemi, do të shikojemi në një tjetër edicion të gjurëmët dhe kështu kemi përmbydhur ciklin e prezentimit të portreteve për të kandidatve në fakt për Asamble Komunale të zgjedhjeve të 17 tetorit. Bashkë, mirë pafshim.